Faleminderit nderuam kryetar. Pse kemi ndjek me shumë interesim dhe kemi prit që sot kryeministri të ishte këtu për të përquar interesin e vendit dhe për diskutuar lidhur me zhvillimet në veri. Po shihet sot se cili është interesi i këtij kryeministri dhe kësaj qeverie që të informoj, jo vetëm kuvendin, të informoj qytetarët e Kosovës se në çfarë pozicione ka sjell Kosovën. Dhe kolegi deputet, në fillim të fjales time, natyrisht unë duat shpreh mirënjohjen tim me të thellë për policinë e Kosovës, që jo vetëm kësaj radhe, por gjithmonë sa herë që ka qenë nevoja, kanë qenë në krye të detyrës për të mbrojtur Republikën e Kosovës, madje duke rrezikuar dhe jetën e tyre. Gjithashtu meritojnë për krahje të madhe dhe ushtar të KFOR-it, për përfaqësues të medjave për rolin e tyre pamohueshëm. Kryeministri sot na kërkoi që deputetët e Kosovës i japin mbështetje policisë Kosovës. Dhe unë pëtëm që ne kemi dhënë këtë mbështetje sa herë që na është kërkuar, ndërkohë që është pikrisht partia që udhëheq qeverinë që asnjëherë nuk ka ofruar mbështetje për policinë. Zoti kryeministër, mbase nuk është këtu, por na dëgjon nga diku dhe nëse vetëm i kthehet videove në YouTube, do të gjeni video ku në këtë kuvend zoti kryeministër me sprej ju ka hedhur sy, ju ka hedhur sprej në sy policisë Kosovës. Pak më tutje, jashtë kësaj ndërtese të ndëruar koleg deputet, Gjelal Sveçla, që është bërë ministër i brendshëm, pra udhëhec politik i policisë së Kosovës, i sulmante policë së Kosovës me kubza betoni. Nëse shkojmë pak më tej, kryeministri aty rreth Grandit na del një video tjetër ku kryeministri drejtohet një polici të Kosovës me gjuhën më ofenduese ndonjëherë, madje quan edhe majmun. Zoti kryeministër, nga Grandi deri te kuvendi i Kosovës ka organizuar me dhjetra mira protesta. Në gjitha këto demonstrata ka qenë jo vetëm i dhunshëm kundër policisë së Kosovës, por edhe kundër institucioneve të Kosovës. Prandaj, para se të kërkojmë mbështetje për policinë, në radhë parë ajo që duhet bëj kryeministri është ju kërkoj falje të gjitha atyre policëve për veprimet e dhunshme për shumë vite, për të fyer dinjitetin dhe për sulmuar në mënyrën më të dhunshme policinë. Policinë e Kosovës, cilën e ka bërë në vazhdimësi, e të mos flas për shtesat e tyre, për rrezikun që ata përballen çdo ditë për të bërë përpjekje që ta ushtrojnë atë sovranitet me urdhrat e kësaj qeverie, e kryeministri siç po shihet ka shumë fjalë, e në fakt kjo është vetëm një mashtrim që ajo e bën në raport me çdo gjë, ashtu siç e bëri sot. Koleg deputet ai foli për viktimat, për cilat unë nuk besoj që ka shqiptar që nuk është i vetëdijshëm për numrin e madh viktimave që ne i kemi nga dhunuesit kriminalët serb. Keni parasysh po flet një kryeministër i cili nuk hezitoi që ta himnizoj figurën e Oliver Ivanovicit dhe mu përindrejt e atyre viktimave për cilat sot na foli kryeministri, familjar të Egzon Deliu që u përmend sot dhe të tjerëve kanë drejtuar gishtin pikrisht tek Ivanovici për krimin e rënd që ai e bëri në Kosovë. Pra, kjo nuk është hera e parë që ky kryeministër me këtë qasje vjen në këtë kuvend që vepron ndryshe, sillet ndryshe, sot na thanë se janë shumë pro-evropian, e ngatrojnë koordinimin me aliat me servilizëm. Dhe kjo është e turpshme kur qeveria e Republikës Kosovës e ngatron koordinimin e partneritetit mes Kosovës dhe shteteve të bashkuara të Amerikës me servilizëm. Dhe keni parasysh deri ku shkon mashtrimi i tyre. Informatat e mia të konfirmuara për kryetarin e zgjedhur nga radhët e vetëvendosjes Erden Atiçin janë që i njëjti është banor i fush Kosovës dhe gjatë gjithë ditës janë informata zyrtare cilat i kam të konfirmuara dhe gjatë gjithë ditës sot kryeministri na solli sot na hedhi perde syve për të thënë që a i po e kryen detyren e ti në veri si kryetari si edhur. A nuk është kjo mashtrim dhe shpërfaqje mashtrimit që po e bon kjo qeveri, e cila po gënjen se po shkon atje për të shtrirë sovranitetin, sepse fundja në këtu kuvend të Kosovës dhe jo vetëm nuk ka shqiptar i cili është kundër shtrirje së sovranitetit dhe integritetit në veri unë e Kosovës. Por a mund të bëhet një gjë e tillë pa koordinimin me partnerët tonë? Pra, a ka Kosova vetëm një orientim të vetëm që është orientimi i saj pro-perëndimor? Dhe dini se si që na thoshte kryeministri kur ishte në opozitë, thoshte se nuk po din këta me fol me bashkësinë ndërkombëtare, e kur të vim na në pushtet, ju tregojmë se qysh folet me bashkësinë ndërkombëtare, me qëfar gjuhe po flasin sot
qeveria, me cilën gjuhë po flet sot kryeministri me bashkësinë ndërkombëtare, e që s'po kuptohet, e që bashkësia ndërkombëtare nuk po e kupton. Pra, çka ka ndodhur në veri, Kosova natyrisht që e kthen në periudhën e parashpalljes pavarësisë. Se cili këtu jemi të vetëdijshëm për bandat kriminale të cilat funksionojnë atje. Ne i kemi dhënë mbështetje kryeministrit për të shtrirë sovranitetin atë pjesë dhe natyrisht i kemi ofruar mbështetje edhe në procesin e dialogut, vetëm që në ballapaqimin ton me Serbinë ne të jemi me qeverinë e Republikës Kosovës. Por një kryeministër i cili shkon deri në atë përfundim sa që e dobson Kosovën raport me miqtë e saj, natyrisht që e forcon Serbinë dhe hap rrugë për autonomi në pjesën veriore të vendit. Pra, pa dyshim që këto janë shqetësimet mëdha cilat ne i kemi adresuar dhe nëse për diçka ky kryeministër ka konsistencë ndëruar qytetarët të Kosovës, ka konsistencë krejt karrierën e tij politike, ai ka pasur konsistencë për qëndrimin anti-amerikan dhe nuk është e tepërt me e thanë edhe me përsërit për të dhe për ndjekësit e ti që Albin Kurti ka qenë kundër NATO-s, i njëti ka qenë kundër Rambujes, ka qenë kundër Pakos Hatisarit, kundër shtetit dhe simboleve të ti, kundër administratës e kaluar, ka qenë kundër kësaj administratës e fundi, qëndrimet e deklaratat e Zotit Kurti, se qysh na nuk e dojmë Amerikën, qysh Amerika na qenë ka një aliancë për të kaluarën, e deri tek sulmi i ambasadorës Jacobson, flasin komplet për një trashëgimi duke kundërshtuar politikat e një shteti që Kosova e ka aleat. Por unë kam mendu që këto qëndrime janë vetëm qëndrime të Kurtit preopozitari, që t'jem shumë e sinqert. Unë kam menduar që kryeministri i Republikës Kosovës, që është kryeministër i këti vendi, do t'jeti i vetëdijshëm për raportet dhe për konsekuencat që i ka Kosova në rast se këto raporte cenohen. Dhe po e shohim për jashtimin e ushtrisë së Kosovës, për jashtimin do të thotë nga një aliancë tepër e fuqishme ku Kosova do të ishte ushtria e Kosovës, do të ishte krah shumë ushtrive tjera dhe natyrisht që ky është një dëm i madh që po i bëhet vendit. Por kryeministri duhet të jetë i vetëdijshëm që ne nuk kemi shtet për të humbur, ne nuk kemi shtet për të falur dhe e gjitha kjo që sot kemi pa, natyrisht që nuk do ta ndihmon vendin, nuk do ta ndihmon Kosovën hapjen dhe integrimin e saj, e veçanërisht kur flasim për aplikimin në një institucion siç është Këshilli i Evropës. Pra këta flasin ndryshe, veprojnë ndryshe dhe sot i quajnë servil të gjitha ata që janë të vetëdijshëm dhe nuk është e tepër të thuhet, janë të vetëdijshëm që aleati on kryesor në bërjen e Kosovës shtet është aleati me cilën kjo qeveri sot ka hyrë në konflikt. Kryeministri nuk është tu me na të regu qëfar i tha këshiltari Amerikanë mbrëm, cilat kanë qenë të dhënat dhe cili ka qenë diskutimi në takimin e ti të fundit. Asë një projekcion se ku dhe ta shpjerë Kosovën ta shetutje nuk e tha, por u këthyet e shifrat, u këthyet e populizmi, sepse fundja sot është gudzim që këtë shtetë cilën e kemi ndërtu, e themelu, me gjak, me mund e me sakrificat shumë brezave të arruajnë bashkë me aleatet. Ky njeri që s'ka gudzim nuk duhet ta merë në qafë Kosovën, sepse Kurti, bashkëshortja ti, vajza ti nuk kanë atë dhe Kosovën. Për ta, atë dhe u tjetër është Norvegjia, por ne nuk kemi një atë dhe të ri, ne kemi vetëm Kosovën dhe natyrisht përpjekja jonë do tjetë që këtë shtetë të ruajmë bashkë me miqtë dhe aleatët tonë.